Binjakët shqiptar Edmond dhe Eduard Trushi janë kthyer në vëmendjen e policisë italiane, e cila ka shpërndar në rrjetet sociale një foto të tyre, teksa i u kërkon qytetarëve ndihmë për kapjen pasi akuzohen për 10 vjedhje. Vlezrit operojnë në zonën e Udinezës dhe dyshohet se kanë kryer disa krime në banesa, por mbetet problemi kryesor që i mban ata gjithë një larg hekurave. 38 vjeçarët është e pamundur t'i dënosh, kjo për shkak se ata janë identik. E njëjta gjatësi, të njëjtat veshje, të njëjtat tatuazhe. Madje edhe testet e ADN-s nuk mund të arrijnë në konkluzione përfundimtare se kush prej të dyve është autori i krimit, pasi edhe ajo është shumë e ngjashme dhe për këtë arsye, për ligjin ata janë të pafajshëm. Vlezri duket se po përfitojnë nga kjo gjë dhe po e përdorin atë, pasi sipas autoriteteve, ata asnjëherë nuk e kryejnë një vjedhje së bashku.